Për para, për shembull, i ul me ongër bukë dhe ul haje bukën që mos më bëmë me ongër të vjen fatosi ta. Edhe ti tash i rit me ata, domethënë. Do më ket me dhunë, ket me bukën fatosi, tash ti urrëshe fatosin pa pas pa fatosi, e? E dyta për shembull, ose veshit tesh atë me bukën më vesh, vjen fatosi ti vesh. Po vetëm u kon edhe na po flasim për edhe për fukarallak u kon. Do më thon kur flati për bukë, u kon fukarallak pikërisht në kuptimin e plot fjalës, a vërtet? Fukarallak ti duash qatot që e ke bo, po, është dashme. Do u konë që një pasullë ose qa u dhe që u konë, a përten ti u duash me angër se nështë ashtë tuko angër, po fatosi u konë pretekstit që ti nësë anë të anë fatosi, du më në aja jo i bjatë se s'ke tjetër sen. Po se s'ke nga tjetër sen, po. A përten, e ta shoket tjetër sen, ta shoket një vetë tjetër. Mu, adin që am edhe bëra 2-3 në edhe e folja me dikon, që am pengon të gjeratat e reja, po njësë nga pej qikave të mija. Në më thonë, une, pej shkollës filore, mesme, fakultet kënej, e kom një bibliotek dvogël cilën e kum marë në ketë banesat që kum lëvizën në Prishtinë. A vëten, një bibliotek e kum kryu, kum bledo libra, e kom bibliotekën të eme. E ta sheshot të fmit nuk e kanë që ata ambicjet bibliotekën. Dëmonë, nështë ta që këtë teknologjia është. Po, teknologjia është. Po, unë ju thomë qikave që ajo kër është aty bibliotekën, në më thonë, është një diçka tjetër, ta jep një feeling tjetër që ti dosh me pas, ose një libër të kuflenë, me pas, me ledzu, me rasinarë. Këto duhet pak, mi thonë, ledzu se ta hanë fatusi, fmive, se për ne mame mirë, a e dhije që shkenë stare që i liranë trunja ato sanë, po jam pak ma dembejla pe teknologjisë, s'kem që ajo bojmë ato. Fatas, sa të mërë mali për kafenin? Se për shumë të shikuje si të halaj e lypin, halaj e kine për jetës sociale, në për TikToka. Tire, tash ka kalu një periudh kohore, a vëdojnë këgja, edhe si njësë që avancojme edhe desnona dhe janis me haru, dikur e lejmo edhe një prek, cilin ti e ke pas në profesion edhe ka kalu, veç ka shku në distancë, dikur, a vëdojnë. Unë alak nash, në alak zona me suksesin e kafenis që e ka pas atëre, edhe me emrin që na e ka bo neve si ekip, dhe më thonë, për të flasë për sa shqiptarë jemi, dhe më thonë, kër i thu ti jëmë patos krizi ose koka i kafenis, kush do dhe më naj të njef, dhe më naj një vullje ma dhe kogja që ullon në asje. Nuk ka që më mund nga në këmë i tësa, se edhe bashkë me të është më këthy, të ashtë se dhja këshë mujtë më më qaravesh që në qaravesh në atë vakta. Po, jo më nges, po nostalgji nështëta për këtë projekt që kalon shajtë madhe në historinë e sitkomit në Kosovë, serialeve, edhe që Nina me i plëtsum, kër i shë do fmi që i kanë 5-6 vjetë ose 3-4 vjetë që hala e këqyrë, dhe më thonë, kafeninë tonë edhe është të rritë masa vjetëve që unalë me humorin edhe me personajët që i kemi rritë aty. Ajo veç të në muni i mirë.